Pa diskutim ka nevojë për të rritur ritmin e punimeve, dhe për ta përfunduar veprën në kohë. Është një vepër shumë e rëndësishme për infrastrukturën tonë, veçanërisht për lidhjen e Tiranës me zonën rreth saj dhe me Elbasanin. Problemet janë aty, sigurisht ka probleme që dalin vazhdimisht për arsye teknike, por besoj që angazhimi jonë është maksimal për të dhënë atyre sa më shpejt zgjidhje dhe kemi biseduar me kompaninë. Ata e kanë mirë kuptimin që të rrisin ritmin e punimeve. Për sa i takon kohës së përfundimit, besoj që tendenca e gjithë ne dhe kërkesa nga gjithë ne është që kjo të dorëzohet në kohë, në pranverën e vitit tashëm.